Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Adi dhe Ola marrin bekimin e familjes. Ja komenti i Kunatës. Historia e dashurisë mes Adionit dhe Olës e lindur në ferm, po vazhdon të marrë vëmendje dhe pas përfundimit të spektaklit. Dyshja e cila gjatë qëndrimit në fermë u përball me disa sfida, dyshime dhe reagime të forta nga familjarët, duket se tashmë po jeton një etapë krejt tjetër të marrëdhënies së tyre. Në shtëpinë e fermës raporti u komentua shpesh dhe u vu në pikpyetje, sidomos pas deklaratave të familjes së Olës, të cilat lanë të kuptojë se lidhja mund të mos pranohej jashtë programit. Megjithatë, zhvillimet e fundit kanë treguar se situata ka ndryshuar plotësisht. Një detaj që ka tërhequr vëmendjen e ndjekësve ishte komenti Kunatës së Olës së Reinës në një postim të Adionit në rrjetet sociale. Ajo përdori një emoj të një zogu dhe një peshku të bashkuar nga një zemër, një simbolik që lidhet drejt për drejt me pyetjen që vëllai i Olës i bëri asaj gjatë kohës në fermë. Nëse një zog bie në dashuri me një peshk, ku duhet jetojnë ata? Ky reagim u interpretua si një shenjë qartë se familja e Olës tashmë e ka pranuar Adionin. Komenti erdhi menjëherë pas vizitës që ai zhvilloi në Malësi të Madhe, vendlidhjen e familjes së partneres së tij. Vetë Adioni publikoi fotografi pranë Olës dhe familjarëve të saj, duke treguar momente të afërta dhe atmosferë të ngrohtë familjare. Me këto zhvillime, duket se çifti ka marrë më në fund mbështetjen dhe bekimin që i nevojitej për ta jetuar lirshëm historinë e tyre të dashurisë.